reagim në këtë mbledhje. Ndjekim detajet. Se lotin detoje që i dëgjon qoftë kopëve, qoftë kudo skutave që rrin ti. Nuk është... Kush rrin skuta? Kudo? Qka po fol Balidi? Jesë po foli Balidi. As po djem morre. Dëgjom. As po djem tërp. Diskutojmë raportin për... Morre është për shkutë, nuk rrin skuta, zotni. Është tërp, kërko falje edhe të rriqe fjale. Që shithu një grus për rrin skuta? Je duke sil tema që vetëm skuta... Ki kujdes që apo flatë? Lutem, ki kujdes se me ty s'pata fjallit. Ki kujdes që apo flatë. Nëse ju imbroni këta të akuzurme, edhe ata të cilët imbshelin mranda inspektor, edhe nëse ju imbroni të pa drejta, atër është pjallë. Nuk pëmbroj asë këndë. Kjo është edukata jote që e kësijem në kuvend. Ti mi thoni grusë për rrën skuta, është turë që i zote. Të gjitha pyjtje që i bërë... Shërë një grote juve ka pjurrin. Të gjitha pyjtje që ti bërë, janë jashtë kontestit që ka kemi thimë ndekë. Unë e këndrejt me po përgje bashkë që atëm ndekë këtë pikë. Në nëntorë, Selajdin Beqa, i akuzuari këto që ashtë, ka rrahur Shemseden Elezi. Dhe po të njëjtin, me 19 vjetorë e ke emru drejtarë. Me qëfar baze dhe a keni qenë në njëhuri për skandalin që është bërë në autoritetë. Jo një balabë.